besojnë që vitin tjetër fillon edhe faza tjetër ku filloi me ekzekutimin e shqiptimit gjobave të pjestarëve të FSK-s, lidhje me shkeljet e trafikut rrugor që ata i bëjnë. Në fazë disa raste ku pjestarët e FSK-s është paraqitur kallëzim penal, po gjithmonë në bashkëpunim me policinë e Kosovës është bërë hetimi lidhje me ata pjestarë edhe kanë vazhduar në bazë të procedurave të kodit penal edhe në bazë të prokurorit të gjykatave. Në aspektin e operacione më të mëdha, gjatë vitit 2023, policia shtarake ka mbështet autoritetet civile, gjithashtu edhe partneret në ndërkëmtarës, që është NATO dhe ushtrinë e shtetet bashkuara të Amerikës. Policia shtarake është njësi specializuar në kuadrë të forcës së sigurisë së Kosovës, dhe pranë brenda dhe jashtë vendit me autorizimet të saj ligjore, që nga vitit 2022 funksionon në bazë të ligjit nr. 08, L, fraksion 113, për policinë ushtarake në forcën e sigurisë së Kosovës. Policia ushtarake ka permision rujtjen e rendit ushtarak dhe disiplinës brenda kazermave të FSK-s, rujtjen e jetës së pjesëtarëve të forcës së sigurisë së Kosovës dhe pronës në përdorim dhe administrim. Gjithashtu vepron dhe operon brenda dhe jashtë vendit. Në përvendit, cilat janë autorizimet, ekzekutimet të policisë ushtarake, në thonë, cilat janë këto veprime që ka në basë ligjit ka drejt me ndërmarë policia ushtarake? Policia ushtarake e Forcës së Sigurisë së Kosovës, sikur të gjitha policitë ushtarake tjera, ka autorizime të mbrojë rendin dhe disiplinën ushtarake, të ofroj siguri për gjitha delegacionet dhe mbrojtje të afer për gjitha delegacionet dhe personat me nëndësi të veçant të Forcës Sigurisë e Kosovës, Ministrisë mbrojtjes dhe delegacionet cilat vinë nga jashtë, mbron personelin, mbron pronën, komandët dhe objektet me nëndësi të veçant, që është me nëndësi që parandalon hetën veprat penale cilat mund të ndodhin brenda kazernat të Forcës Sigurisë e Kosovës. Në mëvesa pjestar i ka momentalisht policia ushtarake, si ndodhë rekrutimi i tyre dhe si janë ndonë në për veprimtari brenda për brenda policisë? Si që përmendëm më herët, policia shtarake është njësi specializuar, cila varësisht nga nevojat operacionale të Forcës Sigurisë së Kosovës, numri të në rritet për mi përmbush misionin në saj. Të gjithë pjestarët në policinë shtarake cilët vinë, shërbejnë një kësështë 2 vite minimum në njësi tjera të FSK-s, ku e marrin një përvojë e cila shumë e rëndësishme për njohjen e gjitha strukturave të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Me një konkurs të brendshëm, ata rekrutohen në policinë ushtarake dhe vazhdojnë me trajnime të ndryshme, duke filluar nga trajnimi bazë për policinë ushtarake dhe vazhdojnë me trajnime specialistike në një nga 6 fushat të cilat janë të specializuar në policinë ushtarake. Pra, si që mund të kuptojmë, një pjesë e policëve është, më thonë, në shqiptime gjobën trafik, varsësht nga nevojat, në varsësht nga nevoja Forcës së Sigurisë së Kosovës, këta shpërndohen në njësitë të caktuara për mi realizu misionin e tyre. Është numëri nevojshëm dhe i mjaftushëm për mi kry gjitha detyrat cilat janë të parapara me autorizimet ligjore. E nërëm për flasë pak për operacionet. Cilë është natyra e operacioneve që i bojnë pjesëtarët e policisë ushtarake këtu në bazat ditore, a ka edhe të tjera, dhe më thonë që e kështë mujtë mi të sejtë se operacione ma të gjera në nivel ma të gjera? Policia ushtarake është organizuar në shtabin dhe sektorit funksional brenda saj, gjithashtu dhe ka një sitë specializume në mbrojtje të afër dhe shërbimet veçanta, zbatimin e ligjit, mbështetje luftarake, kontrollim turma për njësin për siguri të objekteve të veçanta dhe njësin e etime. Varsësht nga nevojat, këta i kryin dëtyrat në të gjitha dhe imbulojnë gjithë sektoret e cilat ndodhin. Varsësht nga cilën njësi është i sistemun pjestarik, dinamika të tërën ndryshon dhe dëtyrat të tërën ndryshojnë ko paskohet. Në aspektin e një ditë e rutin, ne ofrojnë zbatim të ligjit, ofrojnë bështetje luftarake për gjitha njësi të FSK-s, të cilët operojnë në operacionet të ndryshme në vend dhe jashtë vendit. Në aspektin e operacione më të mëdha, gjatë vitit 2023, policia shtarake ka mbështet autoritetet civile, gjithashtu edhe partneret ndërkëmtarës, që është NATO dhe ushtrinë e shtetet bashkuara të Amerikës, në operacionin e refugjatëve afgan, ku dikun për rreth 3 vite kemi bërë mbështetet dhe kemi ofruar siguri për gjitha këto levize brenda territorit të Republikës e Kosovës. Në kërinet, për gjitha të që nuk e din, policit ushtarake, më thënë aspektin, a duke njëjë, dhe me thonë se pjesëtarët e FSK-s, apo janë
mos mi vrejt në të njësër. Policia ushtarake, bartë uniformën e njajtë, sigur të gjithë pjesëtarët e Forcës Sigurisë së Kosovës, vetëm dallohet me emblemat e veçanta dhe me shenjën MP, si shenjë ndërkombëtare që do të thotë Militari Polis ose Policia Ushtarake në gjuhën shqipe. Gjithashtu, mbartin beretat e kuqe të cilat e dallojnë nga pjesëtarët e njësive të tjera në FSK. Policia Ushtarake ka bashkëpunim me misionet e huaja ose me ushtrinë e Policisë Ushtarake të shteteve të huaja dhe nëse po, se funksionon ky lloj bashkëpunimi. Që nga themelimi i policisë ushtarake, kemë vendosë kontakte dhe kemë filluar bashkëpunimin me policitë ushtarake dhe shteteve partnere, duke filluar me gardin kombëtare të Ajovës, me policinë ushtarake të tyre në Amerikë, në Gjermani, ku dërgojmë ko pasko pjesëtarë tonë në specializim për fushat të ndryshme, mbrojtje të afërt apo edhe të hetime. Me karabinierët italian kemi filluar që 2 vite të zhvillojmë një bashkëpunim në shkëmbim të eksperiencave dhe trajnimit të ndryshme specialistike. Shqipëria zhvillojnë trajnimit të nivelit individual dhe nivelit kolektiv. Gjithashtu me Kroaci dhe Turqi kemi një bashkëpunim shumë të theksuar. Gjithashtu bashkëpunojmë edhe me partneret dhe vendet e NATO-s të cilat janë në Kosovë dhe vendet tjera në të armë. Gjatë ditës në mëngjes na filloj me rështimin e mëngjesit, ku përgjith se togjeve vazhdojnë edhe bojnë inspektimin, lidhje me mbikëqyrjen e dukjes personale të pjesëtarëve dhe gjithashtu mirëmbajtjes së uniformës. Pas kësaj vazhdojnë edhe ndarja e detyrave që i kryjmë na ditore. Edhe vazhdojnë për detyra, pjesëtarët e lirë zakonisht janë të angazhuar në fitness fizik, qoftë kolektiv, aktivitete sportive apo individuale. Ndërsa pjesëtarët e lirë vazhdojnë edhe me trajnime ndryshme specialistike, ku qëllimi kryesor është mi përmirësu, mi zhvillu dhe avancu njohurit dhe taktika tona në lidhje me detyrat që na i kryjmë si Polici Ushtarake. Të gjithë në kuadrë të autorizimeve dhe ekzekutive që i ka policia gjyqësore, dëshmë në përpër disa fillimisht gjobat që shqiptoha për pjesëtarët e fizikës në me qëllimin rregullat e komunikacionit. Gjatë viti, si është parvojt puna e shqiptimit gjobave, sa e shqiptu në shtëmë se kemi në Shqipër dhe për qëfar arsye zakonisht shqiptohë një gjobë për njësës? Shtëtë, fillimisht jemi në fazën fillestare të implementimit të shqiptimit gjobave, ku faza e parë përfshin familiarizimin me rregullore, me ligjet e trafikut rrugor të pjesëtarëve të policisë ushtarake, bashkëpunimi me policinë e Kosovës kur kemi marrë trajnimin se si me plotësu dokumentacionin për kac për shqiptimin e gjobave, edhe masnej besojnë që vitin tjetër fillon edhe faza tjetër ku filloj me ekzekutimin e shqiptimit gjobave të pjesëtarëve të FSK-s, lidhje me shkeljet e trafikut rrugor që ata i bëjnë. Çdo vjet, zakonisht 6 muaj edhe në periudhë një vjeçare, ne nxjerrim statistika ndryshme në lidhje me shkeljet e trafikut rrugor që pjesëtarët e FSK-s i bojnë. Zakonisht nuk janë shkeljet mdoja, janë shkeljet vogla, në lidhje me tejkalim shpejtësie, mosvënia e rripit sigurisë, po edhe në bikëqyrën e aspektit dokumentacione për kasë që do të mi pasë, apo edhe leje në qarkullimit për atë automjet që e vëzit. Sa pra shëgjigji lejerën e gjobës, në momentin të në këtë fillohet që sësi me gjobitje, sa është në të minimalizimit? Kjo shkon në kuadër të ligjit për trafik rrugor, si e para shë ligjit trafikut rrugor, ashtu edhe bëhet pra masa apo sankcioni që i nëhet pjestarit të FSK-s. Atër njëra prej autorizimeve tjera është edhe hetimi ku pjesëtarët e FSK-s mund të dyshohen për ndonjë vepër. Qatë këti viti, cilat kanë qenë do shtatë të themi veprat që kanë dominuar, për cilat janë jetu pjesëtarët e FSK-s, a janë informacion që mund të dyshohen? Kur kemi të bëjmë me elementet veprave penale, atëherë angazhohet njësia hetimeve me në bashkëpunim me policinë e Kosovës. Kemi pas disa raste ku pjesëtarët e FSK-s është paraqitur kallëzim penal, po gjithmonë në bashkëpunim me policinë e Kosovës është bërë hetimi lidhe me ata pjesëtarë edhe kanë vazhduar në bazë të procedurave të kodit penal edhe në bazë të prokurorit të gjykatave. Ka pasur një rast kur është përjashtuar një pjesëtar të FSK-s gjatë vitit? Varsisht nga vendimi i gjykatës dhe merren masa nga bordi disiplinor i FSK-s. Qysh është bashkëpunimi i policisë së FSK-s me institucionet e drejtësisë me prokurorinë dhe gjykatat? Mund të jemi kallëzim penal apo në një bashkëpunim tjetër? Qysh ka qenë bashkëpunimi që të i ditë?
Kështu të në javën e kaluame, komandanti i policisë ushtarake vetë se ka mbajtur takim me institucionet e drejtësisë, përkatësisht me prokurorin, edhe mbas asaj është planifikuar që në vitin tjetër të mohat trajnimet përbashkëta, edhe të krijohen pika kontakti në mënyrë që me vazhdu bashkëpunimi më i thellë me prokuror, me prokurorë dhe sistemet e drejtësisë. Se përket të kallëzimeve penale, ai bën më thonë atje i paraqitja, apo kur ka ndonjë takim për ndonjë pikë të sotës. Varësisht varet prej situatës, kallëzim penal bëjnë hetus në kadrë të ligjit për polici ushtarake, bëjnë hetus të policisë ushtarake, po gjithashtu kemi edhe bashkëpunim me policinë e Kosovës, edhe kallëzime penale mund me bëhe edhe pjestarët e policisë Kosovës, po gjithmonë situata im për nën se procedurën se qështë do të me vepru. Po, vendimin e fundit, më thonë, e marrin, si mirë vendimin e fundit, më thonë, për një kallëzim penal, ose për një dyshim për kryerjen e veprës një pjestarët e... Vendimin e fundit e merë gjukata, gjukata e për cilë tek institucionet tona, edhe varsësht nga vendimi marrën edhe masa ndaj ati pjestari lidhje me sankcionimet që janë në kodër të kodit disiplinorit forës të sigurisë Kosovës.